Në këtë hapësirë të ngushtë të klinikës së pulmologjisë, 4 pacientë me probleme të ndryshme pulmonare tashmë që disa javë janë duke marrë trajtim mjekësor. Frika për përkeqësim të gjendjes gjatë qëndrimit në këtë klinikë për ta thuhet se është më e madhe, se sa shërimi i sëmundjeve që kanë. Gzim Gashi, i cili tashmë që 3 javë po merr trajtim në këtë klinikë, thotë se hapësira e ngushtë e dhomës e numri i madh i pacientëve po ndikojnë negativisht në gjendjen e tij shëndetësore. Ai po ashtu është shprehur i shqetësuar se mos ndonjë nga sëmundjet me të cilat janë të prekur a pacientët të tjerë, po barten edhe tek ai. Është një problem që është ngushësi, për shkak se kjo sëmundje kërkon më shumë që të ketë ajër. Edhe këtu kemi një problem për shkak me një dhomë në 4 krevete dhe kjo është një problem që na unë si pacient e kam ditë që është një problem bukurimor. Është e ngushtë edhe për mua është problem. Shkaku që mundet me kriju ndoshta edhe infekcion. Shqetësime për hapsirën e pamjaftueshme në këtë klinik kanë shprehur edhe pacientë të tjerë. Jo, thuaj për këtë, për që tas muje, që të ku jem na, që të dhomë, mjafton që ta të i kërë vjeta po. Ndërka shqetësime kanë ngritur edhe vetë drejtori klinikës Musa Hoxha. Ai ka thënë se numri i madh i pacientëve kërkojnë trajtim në këtë klinik, por që numri i dhomave dhe i shtratërve është i vogël. Se në këtë klinikë na kemi dikun 66 shtretërës, mirë po edhe ata të shtretërët janë të themi kështu kushtimisht të mbi vendosu, për shak se dhomat të cilat kanë qenë 2 shtretër, na është duhet me i bo 3 shtretër, dhe dhomat që kanë qenë 3 shtretër, na është duhet me i bo 4 shtretër. Për shkak të hapësirës së kufizuar, klinika e pulmologjisë disa herë është dashur që t'i transferoj pacientët në klinika tjera për trajtim të mëtutjeshëm.